është një drejtë e jon, është një drejtë legjitime. Veç popullit të Manës, jemi 7-80.000 banorë rreth Krujës, është rreth Ilaçit, është i gjithë veriut. Është e papranueshme të bllokohet kjo akses rrugor. Shteti mund të bëjë çfarë dojë me koncesionarin dhe ne duam aksesin Thoman Kasar. Sa ju ka prekur juve konkretisht ky bllokim i këtij aksesi? Ne na ka prekur se nuk di si ta shpjegoj unë ty. Jo konkretisht sa i përket buxhetit, duke nisur që nga karburanti, biznesi, nga gjitha anët. Minus rrogat që marrim, mi fjalë, ne nuk na përkasin më në xhepin tonë. Edhe ne do rezistojmë pa fund deri sa të na jepet e drejta jonë. Aq. Ju keni protestuar disa herë, si e shikoni këtë mos reagim nga ana institucioneve? Kemi protestuar ka një vit e kusur. Nuk na ka pështet popli, se i kanë rrejt ingjinerët, i kanë rrejt përfaqësues të firmës, se kjo rrugë nuk do bllokohet. Në momentet e fundit, javën e fundit, për një javë kanë bllokuar këtë rotond me 100 kamiona. I kanë pruvë për gjithë natë, ditë natë të punu 24 orë, pa pushim deri sa rrugën e blokuan. Dhe kjo rrugë ndërtu pas si lloj projekti nga Kasharit deri në Thoman. Pra ju thoni që nuk ka pasur një projekt fillestar që ju keni pasur dhe një? Asi dhe projekti nuk ka pasur, nga Thomana deri në Kasharit. Kjo ka qenë një rrugë mashtrimi për qytetarët, me inxhinierë, me përfaqësues firmës, i kanë gënjur. Për shtetit vendor, keni arritur të adresoni këtë shqetësim, keni marrë një përgjigje? Me pushtetin vendor nuk kemi shishit, kemi bërë ankesa, nuk na shfaqja askush. Dhe kështë, jo, edhe kaq. Keni ju një thirrje edhe për banorët e tjerë, pasi në fakt, ju thatë më herë që janë mbi 80.000 banorë që preken, ndërsa në protest shikojmë një numër të vogël të bëjë thirrje nga veriu, deri në jug, deputet, të gjatë dhe të majtë. Kjo nuk është protest partijake, kjo është një protest popullore për të drejtat e njerëzimit, që ju kanë muhuar këti vendi dhe mos nga detyrojnë të bëjmë gjera mamadhore, gjera ma ashtëshit në ekstremit, që kojnë njerëzit se njerëzit pospatën bukën, pospatën rrugën, pospatën helmin, ashtëshit, se fillen zangat në familje, fillen gjitha kushtet e jenë papranushe. Herët ka pasur edhe konflikte mes uniformave blu e diri në përshkallëzim të kësaj situatës. Si e shikoni dhunën në ushtë? Me herët ka pasur edhe konflikte dhe unë jam aji personal i personin që me ka goditur policia dhe pa beftas me goditi, sepse unë doja drejtën time në protest, si është sikurisht në gjithë botën, në gjithë Europën, ashtë lejushme, po blokojt në të stratët Gjermani, po i blokojt në gjithë botën dhe nuk ka goditi nga policia. Këtu është terror. Është error, kjo është e papranueshme. Ne duam një drejt, nuk duam më gjë më tepër. Ne duam aksesin. Mos falemtoj i gjithë populli i Krujës. Ju gjendur në këtë situatë, keni menduar të lëvizni nga kjo zonë? Në rast se do vijojmë, kemi bllokim të rrugës. Ja, jemi si 18 vjeç. Dhe më thotë, unë do lëvizni kjo babi, s'kam ç'bëj më. Dhe ç'do të bëj në fis? Ku të thamë ai këtu? Si mos ketë punë, mos ketë jetesë, ku të rrihet fëmi këtu? Ka këto po i detyrojnë vetë fëmijët të hiqet të largohen nga ky vend. Po i detyrojnë vetë. Sikur kanë hiqur deri tani 1 milion banor. Sot na kanë përkat, ne dje i ka përkat aty, për dje tjetri, tjetri me radhë ka shkuar kështu, shtatësfer deri sa hiqet 1 milion banor nga ky vend. Kruja, një qytet turistik i cili në fakt ka tërhequr vëmendje një pak të huajve. Sa i ka penalizuar kjo situatë për të mos u vizituar? Një qytet shumë historik, shumë qytet i vjetër dhe ka turizmin më të madh që ka pas ndonjëherë i Shqipëria dhe është i prekur ekonomisht deri në qafshtan. Deri në qafshtan. Edhe në qoftë se dikush do me përqef, do me shku në qafshtan atje në vendin turistik, këto nuk kanë, se nuk do shkojnë në Kasharë me 40 km rrugë, shkojmë në Kruj.